nuk përjashtohet mundësia që Uashingtonit i ke telefonuar Edi Ramës dhe për t'i treguar që nuk kanë ndryshuar qëndrim dhe t'i kanë kërkuar që të mbajë distancë, mos hynë bisedime me përfaqësuesit dhe korrierët politik të Sali Berishës. Jo, mund të kërkuar Bardi, Gazmend Bardi dhe Agron Gjekmarka janë korrierët e Sali Berishës. Janë nënkryetarët zyrtar të Sali Berishës. Nuk janë një faktor i ri politik. Deri ditën që ata pretendonin që të ishin një fraksion politik, të ishin një lëvizje politike, të ishin një mendim ndryshe brenda këtij grupi parlamentar, atëherë kishte ata kishin toleruar në një farë mënyrë edhe kontaktet me Gjekmarkain apo me Gazmend Bardhin. Momentin që këta janë nënkryetarët dhe zëdhënësit e Sali Berishës, atëherë mendoj që Rama është vënë nën presionin ndërkombëtar dhe për të mundet ke ndryshuar qëndrim, sepse mendoj, jam i bindur për një gjë që një marrëveshje e fundit mes Berishës dhe Ramës nuk do të publikohet. Mendoj që ka qenë e mjaftueshme që ajo të rifreskohet në mënyrë verbale, në mënyrë diskrete mes përfaqësuesve politik, dhe është një lloj garancie që Rama do t'i njohë këta si faktor politik dhe si grupim kryesor parlamentar në zgjedhjet e ardhshme. E pra, ju këtë bët sot, dhe prandaj edhe shkrimi juaj më njëherë mori dhënë. Le të themi, ju përcaktuat 7 pika. Ju i shkruat se i mendoni që mund t'jen këshu, apo keni më tepër djeni, zotis pa ju? Së më bëri për shtypje për pikmëria e çdo pike, shpjeguse. Unë kam informacion të sakt që këto grupime kontaktojnë drejt për drejt me Sali Berishën. Pra, në përmjet rrjeteve sociale, kanë atë networkun e tyre që komunikojnë edhe me mesazhe, po edhe me korier të drejt për drejt, pra ka një kontakt të vazhdueshëm mes këtyre faktorve politik. Sidomos tani më shumë se kur, e keni dëgjuar që farë ndodhë, do bëhet Nami, do bëhet Qameti, pas një muaj arrestohen kaq 3, 4, 5, në fund asgjë nuk ndodh. Në fund asgjë nuk ndodh. Pra, po ta vëmë re, ambasadorja jo Lu, kjo, më falni, Jurikim, po dhe Donald Lu, i cili ishte 6 vite më parë, hodhi tezën e peshqve të mdhenj për të arrestuar. Dhe kish parasysh, po t'i referohemi dhe ishte prokurorit përgjithshëm që kishte kërkuar arrestimin e metës të Berishës, paktën duke referuar personit më zyrtar të asaj periudhe. Pas 6 vitesh, me gjithë zhurmën, çështjet penale të ministrave, deputetëve, këta mund të arrestojnë edhe 137 deputetë. Po vetëm 3 nuk do preken. Berisha, Meta dhe Edi Rama. Pakti është për këta 3, këta gjithë i shesin. Këta të tjerët janë të parëndësishëm. Këta të 3 do i qëndrojnë deri në fund besnik. Dhe unë mendoj që ditën që do të çmontohen, o të çmontohen të 3 ose mund të çmontojë edhe Zoti biologjikisht, kur ditën që nuk ekzistojnë, domethënë ndrojnë jetë, po unë po flas politikisht. Në qoftë se do të bie, nuk do të bien dot një nga një. Mund të ndodh që të ketë një presion ndërkombëtar që në bazë të ligjit dekriminalizimit mos lejohet kandidimi i Berishës dhe i Ilir Metës për shkak të çështjeve penale që kanë, sepse në një ligj të dekriminalizimit parashikon që personat të cilët është janë marrë masa sigurie, ose është filluar një çështje penale, nuk mund të zgjidhen. Dhe po politikisht, vetëm ta mbaroj, se e kam me një fjali. Por, edhe si kur të mos lejohet Berisha me Metën të kandidojnë, unë mendoj që ata prap do e udhëheqin nga taraca grupimin politik. Pra, nuk do të çmontohen dhe nuk do të dalin pension. Pra, aty do zvariten, do zgaraviten, do kacaviren për të ekzistuar politikisht, pra si kryetar të një partije në distancë, dhe historia politike dhe ndërkombëtare një shumë kryetar partish të cilët nuk kanë qenë me mandat parlamentar, po e kanë udhëhequr partitë e tyre jashtë parlamentit.